Duke lexuar dokumenta, lajmet me laptop, duke të mosur cigare dhe biseda të her pashershme telefonike, ka kaluar të dielën e parë në arresht shtëpie ish ministri i brendshëm Sajmir Tahiri. Si që shihni edhe në këto pamje, për disa orë ka qëndruar në balkonin e apartamentit të tij, ku prej pasdites të së shtunës nuk i lejohet të dalë pasi është me mas arresht shtëpie. Këtë mas e caktoi gjykata e krimeve të rënda, pasi Sajmir Tahiri për prokurorin është person në hetim dhe i dyshuar për konsumim të veprës penale, trafik narkotikësh në kuadër të grupit kriminal dhe korrupsion pasiv. Paçkase nuk kanë munguar reagimet e politikës dhe aktorëve publik e diplomatik për këtë mas arresti, caktuar nga gjykata, vetë Tahiri edhe pas 24 orëve ka zgjedhur të heshtë. I vetmi reagim pranë Tahirit për këtë mas sigurie është ajo avokatit Max Haxhia, i cili për Report Televizion u shpreh se jemi njohur me vendimin, po studiojmë materialin dhe shumë shpejt do të bëjmë ankimim, pasi nuk shohim asnjë provë të re që duhet të mbajë në mas sigurie zotin Tahiri. Kjo është era e dytë që ndaj ish ministri Tahiri caktohet një mas sigurie nga gjykata, e cila më parë i bllokoi atij pasaportën dhe kartën e identitetit. Ky vendim u apelua dhe prej disa muajsh ish ministrit i u kthyen mjetet e identifikimit personal. Pra mbanesës së ish ministrit Tahiri, situata paraqitet e qetë pa pranitë të simpatizantëve apo përkrahasve të tij, ndërsa her pas here aty kaloi një patrull policie për të kontrolluar respektimin e masës së sigurisë. Për prokurorin mas arresti u kërkua pas mbërritjes së letrës porosive të mbërritura nga Greqia dhe Italia për llogaritë akuzës shqiptare. Ish ministri Tahiri prej tetorit të vitit 2017 ndodhet në hetim në kuadër të dosjes Habilaj, ndërsa pjesëtarët e këtij grupi janë arrestuar në Itali me në krye Mojsi Habilajn.